Albiat që rëngëm të mu. Likani mire që tash i bënd te ishat gata dhe ilqon që me. Shumë të dhe vici njëri. E kop edhe krinë edhe këta tjerë. Jo, nëse në që shpinë të marrë arditin më veti. Krejt rren meri, veç mu lem që të. Ty të lajnë, edhe ty, bash marrë arditin të tret. Me të mel me dinën më kushtrimin. Para bidu me mi thonë dytë për dytë krejve. Me konë në të shantoj që më të. Ama, Albio së rëzë shikon. Qëre, se ti tash me konë në rrinë mo. Una? Po dhe? Unë me arditin, e me dina me kushtrimin, greke me krin. Unë rrinë më kretë. Veç, dhe që me magina. Ki qef me net me magina? Për rrinë më kretë. Me konë në që për që konë më rrinë lidhja. E dhe në kësë bëj hajgore. Po dhe. Rëj më krejtë, s'kam problemë. Ola, që përnë mërë, apo të mbreke, është kur... Jeshtë! Kërë e ka popi të si... Del jeshtë! Trënë, del jeshtë. Jeshtë! Kalle! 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 Ajgë! Edhe që i kanë qitë zjarë për i goja, që uruuu... A ta më kanë bërë, zjesë më sëmë kërë. Se mu atje kërë i këmë bërë... Jo, e ti që s'ka qitë, o plasë që të jakë. Që të i këtë ty shkurt... Shkurt, bete, bete, shkurt! A në në kështë? O, zëtë... Ju kishin kuptu, e... A? Që kishin bërë më sëmë... Mu në ka vëtu e Greko Grija edhe Magi. Magi mu edhe ty. Po edhe një edhe i kotër të jashtë, jashurët, a më ki vëtua? E normal. Kushtë më ka vëtu pra? A dhe se si kanë krejt ka kotër? E so vëtim me dushme pas, por me dollën vëtim tre. E të po minan që onë të... Ti më ki vëtu, ka zoj drejt. E njësi me flu gjoki shkurët. A për dënë që të bëgë së ftyra, pashallojnë së këmë vëtu ti, së këmë nëminu. Jo, se bëjkër. Asë më parë në herë, asë në dytën. Asun, jo. E ditë që të nashtë unë kështë nëminu, kërës të shë akonë nëminu. Anë parën herë s'ki mujtë se o konë nëminu. S'kom posë në kanë tjetë me nëminu. Që e ardhë, oj shkurt! Oj shkurt, mabe! Vete, vete, minë, minë. A erdhe dhe... Tëtë, thrujtë të nuk je burë, po t'i e pip. Të nuk je burë, po t'i e min. Pisodit min këmë t'irë, kështë një në dhe kjo. Jo, jo, jo. Rekurtimi që... Lopat që anë si... A dhe sa për... Mo, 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 po për mirët. Ikit. Në më gjakë, o më kënë thonë mas me prejkë. Kë jë tëtë, spiminë të tëtë. Spiminë të tëtë, të në këtë njërë. E ku e gjithë atë mi. E ku e gjithë atë Mickey Mouse. Po jë thash këngoj, të ashtë të gjithë që të më menë. A jo ku ma vru kjo edhe kështë i me kënë me kome me durë gjyshen. E ku e gjithë atë Mickey Mouse. Që? Shkur të akoj desh fjallurën. Vërgju. Të lujtë normal që të argjitët. Dhe mirë po të batë, dhe asë në shkrepë së të jepë mo. Krejtë mi ki vilë.